ky mësim o shumë i madh. Nëse si më ke majtë menë, këtë qëto, majtë së ta me. Këtë e dina një hadith. Mirë po, shiko për e mësam, sa qartë e ka përshkujtë. Thot për e mësam, shembul i muslimanit është shikur shembul i hurmës, drumit, komplet. E vetëmja penë, e cila ka kajtë për pengamberin tonë, sallallahu aleyhi sallam, është hurme. Pengamberin aleyhi sallallahu aleyhi sallam, para se mja bon mimberin, e mësam se ka pasë kështu mimberi sëna, kjo shumë naltë. E mësa mi ka pasë dyshka. Ka i pak më lartë. E se djetarë ka ndonë nuk është e pëlqyrë njëri me ip shumë lartë. Por se na qashtu e kina zjetit, qashtu e vazhdojme. Apo, para se me e pasë qatë dyshka, e ka pasë vesh një cungë. Një cungë e ka pasë. A i cungë ju ka një i hurmës. Edhe vjen një grujet e për mësa më të tjarë, Rasulullah. Së po di i bëshka me bëhone, po e di ka do një zanat. A ban të të ndrejqi një dyshka, hip që ati kur të ambaj shku të bën. Edhe ja ka pruhe. Ta shkur e murë këtë në dyshkallë dhëtë me lanë trungun. Edhe me mësa me murë trungun dhe e kapi me e qafë. Tha, a tu kajtë se jam të elan. U ka më dhëngji për pengamberin se zelle. Ja ka njësa abët dënesën, trungun. Se, se që aty ka hi pengamberin se zelle, ma pas ta jo ka më dhëngji që shpëm leja Rasulullah. Apo, ka në djetarë, shka i në gjam kjo? Kush përveç muslimanit e do ma shumë pengamberin tonë, sallallahu aleyhi ve sellem? A më lëngjejështi për pengamberin alej salatës sëra? A më lëngjejështi për zotin tanë të bare kjo vëtjara? A më lëngjejështi ti më u takun gjenet me njeri matë mirë që ka egzistu në tërtokës dhe është Muhammedi sallallahu aleyhi sallam? Apo? A në qiko sa qartë dhe nësëm ka thonë, a i shka më lëngjejët për muë, a i shka e do sunetin tem, a i shka kur ti thutë ka thonë pengamber sëram, a i nuk i shlën asni zamo, dhe të dukri ka thonë me nësëm dhe unë nuk i dhe asni grim së karqi, sikur që kjo palë e trumë u më lëngji janitën të kajtëmën, kështu është edhe muslimani, shumë e mërmalli për pengamberin sallallahu aleyhi ve sellem. E nam këtë dunjas këna pas fat me e pa. E lusmi Allahun që Allah na mundson me e pa në gjennet. Po për me e pa në gjennet duhet mi shku pas rrugës atina. Për me e pa në gjennet pengamberin sallallahu aleyhi ve sellem duhet me ngu e zotin e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem.